Të mdoshi kandidat, ja si përgjigjet Ulsi Manja. Thirrjet që Tom Doshi të mos lejohet të kandidojë në zgjedhjet e 25 prillit nuk munguan, por Partia Socialiste nuk ka një koment për këtë. Deputeti socialist Ulsi Manja u shpreh se ka ftuar KQZ-n që listën e Partisë Socialiste ta shohë me lupën e ligjit të dekriminalizimit. Partia Socialiste ka vetëm një qëndrim zyrtar në raport me listën e Partisë Socialiste. E kemi ftuar KQZ-n që ditën e parë dhe kemi thënë që ne si Parti Socialiste kemi bërë filtrin e listave tona. E kemi ftuar KQZ-n që listën e Partisë Socialiste ta shohë me lupën e ligjit të dekriminalizimit. Për të tjerat, Partia Socialiste është në garë. Është çdo ditë në fushatë elektorale. Në një demokraci funksionale, çdo kush ka të drejtë të zgjedhë dhe të zgjidhet për sa kohë është në kohë me ligjin.